Unë jam një brekoc. Ne jetojmë në për moçale. Neve na pëlqejnë moçalet sepse na duhet ta mbajmë trupin mirë. Kjo është sepse ne marrim ajër në ujë. Ne brekocat jemi amfib, që do të thotë që ne na pëlqen që të jemi sipër ujit. Dhe poshtë ujit. Gjithashtu, ne na pëlqen shumë ndotimi. Ne ndryshojmë lëkurën tonë. Kjo e bën trupin tonë më të shëndetshëm. Pastaj ne ham atë. E shishme. Por mbi të gjitha, ne na pëlqen të ham insektet. Shumë e shishme. Bebet bretkosa dalin nga vezët. Dhe ne mund t'i quajmë larva. Sepse vezët bëhen si larva. Larvat janë si peshqit dhe më vonë dalin këmbë dhe duar, e në fund ajo rriti derisa të bëhet bretkos. Ka shumë lloje bretkosash dhe ne jetojmë në çdo vend të botës. Si për shembull, bretkosat e mëdha jetojnë në Afrikë dhe ata me sy të kuq gjithashtu. Disa bretkosa të zeza që kanë vërtet shkëlqim, që janë me ngjyra, dhe pastaj bretkosa në Antarktik që mund të durojnë të ftohtin. Po, dhe ne mund të jetojmë gjithashtu. Ne jemi një nga më të mirët në botë. Kjo jam unë. Unë jam një mbretkosë.